Qytetari që udhëhet çështjen e presidentit egjiptian Mohamed Morsi ka njoftuar se do të shtyjë seancën gjyqësore pas demonstratave që u zhvilluan jashtë gjykatës në ditën e parë të gjyqit të tij. Data e gjykimit të tij u shty për 8 janar. Morsi pritej të gjikohet në Akademinë e Policisë në Kairo dhe burimet thon se ai mbante veshur kostum dhe, dhe ka refuzuar të veshë uniformë burgu. Seanca e pare gjyqit u planifikua në orën 10.30 të mëngjesit me orë lokale, si pas televizionit shtetror. A i përbalet më akuza për gjoja se ka nëzit dhunë. Mursi nuk e nje litë e gjykimit, dhe sa antarë të familjes të ti thonë se nuk do të marri pjesë në seancën e së hënës për të njëjtë në arsye. Në gjykatën e gjyptiane ka urdhëruar zhvendosja e vendit të gjykimit për presidentin e gjyptian Mohamed Morsi. A pritet të gjykojt në akademin policore në lindje të kajrash.